Tani oftojtë ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e hënë. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 22 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 10 deri në 20 gradë Celsius. Podujev, 9 deri në 18 gradë Celsius. Skënderaj, 10 deri në 20 gradë Celsius. Pej, 12 deri në 20 gradë Celsius. Prishtinë, 11 deri në 19 gradë Celsius. Gjakov, 13 deri në 22 gradë Celsius. Malishev, 13 deri në 21 gradë Celsius. Gjilan, 11 deri në 19 gradë Celsius. Firizaj, 12 deri në 20 gradë Celsius. Kaçanik, 10 deri në 18 gradë Celsius. Prizren, 12 deri në 20 gradë Celsius.